pejgamberi sa sa në hutbën e Lamtë Mirë se u fokusua në pikat kryesore dhe në objektivat madhore që Synej ti realizonte për mes misionit 23 veçar. Po thua që në tha a që munduar të aspegaj në të detajzuar e të mësoj për 23 vjetë, po e përmledhe këto. Dhe cëtë jenë pika që u fokusua mas shumë të pejgamberi sa në të është kujdesi për raportet me Allahun. Pas kësaj, kujdesi për raportet me zvete. Fillim është ta, gjaku është haram. Kujdesoni. Shiko, subhanallah, u fokusua pas adhurimit në Allahun, Azogjel, që përbën objektivin madhore, që të kujdesim për raportet me Zotin, të kujdesim për gjakun. Mos dërë një gjak. Derdhja gjakut, domthonë, është haram, është ndaluar. Dhe gjithashtu, pas kësaj, pas gjakut, të shajnët e shpalli edhe pasurin. Prona është të shajnët. Nuk lejohet në asë një mënyrë të cenohet prona dikuj tjetër. Të përvecohet në mënyrë të padrejt. Nuk lejohet mashtrimi, nuk lejohet gënjeshtë, nuk lejohet asë gjë që përmesoj përvecohet padrejt pasurin e dikujt. Dhe këtu pa e shpallë se objektiv madhore e misionit e pejgamberit sasërim ashtë ruajtja e gjakut dhe pasurin. Këtu e të shajnëta. Nuk lejohet të derdhe gjaku, nuk lejohet të miret as pasuria dikujt padrejtësisht. Nuk lejohet të përvecohet asgjë padrejtësisht. Dhe gjithashtu në kuadër të kësaj fokusua tek gruaja. Subhanallah, do nuk i, edhe pse gruaja ka obligimin ndaj burrit, edhe burri ka obligimin ndaj gruas. E po fokusua me thekse posaçe duke thënë se gratë i keni në emanet. Zoti u adhan e manet, po thuaj se do thot, subhanallah, për gruan tënde, ki me dhonë lëgjit e Allahu. Këtë bot, për shambull, aj që ta e vajzen, e ti është baba i saj. Dhe zë problem që ki te, realisht, zakonisht, bisedot me babën e gruas, me vlanë, këtë të kjo është normal në raport njerëzore. Por Allahu po thot, mbi kët, ajo grua është robreshe imja, është krijese imja. Unë të kam mundësuar që të jetë bashorte e jotja. Kujdesu për te nga se për te kime dhonë lëgari para Zotë Gjellë Gjellalu. Andaj, Allahu Gjellë Gjellalu edhe vetë pejgamberi së më thash në këtë fjalimin lëmë të mirës, u tha njerëzve dhe përmesyre të gjithë muslimanve se kujdesuni për të rejtët e gruas, kujdesuni për femrën, kujdesuni do të tëtë për emanetin e Allahut të manuar që Zotë Gjellalu u adhane kujdes dhe u adhane në përgjithsi. Andaj, kryesisht këto ishin këshillat e pejgamberit sallallahu sallam, të cilat, thash, manifestuan në mënyrë të shkurtuar dhe në mënyrë të përgjithshme objektivat madhure që Synej ti realizan të pejgamberësëm në gjithë 23 vetëve. Dhe këto janë të nërtuar në dy shkilla kryesore. Raport i mirë me Allahun dhe raport i mirë me njerëzit. Këto janë, kjo është balansi islamit. Jo, vetëm adhurim dhe Allahut, e s'ka lidhje me njerësi. A i bëm pa drejt, a jo dirë gjakon, a jo merë pasunin, a keqet të ngruan. Kjo s'ka është mënësi nga se unë e mi devatë shumë në falën e dhe gjëraj. Kjo s'ka kuptim. Por edhe jo të kujdesër vetëm për aspekti njerëzor, të harash Allahun, balansaje. Andaj eri për të balansuar, të dhëtë raportin në dy kohjet, edhe me Allahun, edhe me njerësit.